Zotri Ministri Zhvillimit Ekonomik Fadil Ismaili, Olafi, që është zyra e bashkimit evropian kundër mashtrimit, kishte gjetur se kontratat me Skekut dhe një firme të ndërlidhur me një prej zyrtarëve të lartë të saj, që jeni ju, ishin dhënë pa konkurrencë të drejtë. Këto pa konkurrencë të drejtë po e citoj prej raportit dhe prej hetimeve. Dhe akuzonte këtë zyrtar, që jeni ju, për konflikt të interesit. Firma në fjalë kishte fituar një tender prej 8 milion eurosh prej Kostit, që është autoriteti publik për gjergjës për transmisionin e rrymës. Pytja ime është, Zoti Minister, cila është lidhja juaj, apo cila ka qenë lidhja juaj me kompanin Comtel, e cila e mori këtë tender, dhe për çfar tender është bëj fjalë në rezultatet e gjetura si shkelje nga zyra e bashkimit evropian? Përshëndes deputet të Republikës Kosovës, kabinetin qeveritar, dhe njerit falenderoj Zotin Konjufca për pytjen e ngritur dhe për mundësin që po mjetët të përgjigjem në rend të parë para qytetarëve të Kosovës dhe juve deputet të nderuar të kuvendit të Kosovës. Nuk jam përgjegjë veç e veç në për shtypin ditor që është bo, edhe kjo vërtet për mu është një knaqësi që më jepet rasti në këtë mënyrë t'ju drejtohen të gjithë juve, po edhe qytetarve me një përgjegje e cila përmban të vërtetë. Dëshiroj të jem shumë i qartë që në fillim para jush, të gjitha deklarimet dhe thashëthemet në përmedia që lidhen me pytjen e parashtrume janë të pa baza dhe nuk qëndrojnë. Ky nuk është vlerësimi imi, por është edhe jo Olafit, në të dy raste që ka hedhë poshtë këto akuzë. Për ndryshe, nuk do t'isha këtu sot, sepse këto qashtje datojnë shumë gjatë. Pra, nuk ka patur shkelje, për kundras. Deri para pak ditësh isha kryeshef ekzekutivi Kostit, që është shëndrua në një kompani publike dhe shtetënore ma të sukseshme në vend, por edhe në rajon. Për punën time disa vjeqare, ka shumë auditime, që pohojnë se nuk ka patur pa rregullsi. Kjo është vlerësimi auditorve të brendshëm, të jashtëm, auditorve vendor dhe ndërkombëtar, e pashtu nga auditori general, që konkludojnë të njëjtin vlerësim pozitiv në të gjithë veprimtarinë e ndërmarrjes, ku une jam ma gjatë se pothuajse 8 vjetë që nga viti 2005. Sa i përket çështjes se cilat janë lidhjet e mia me kompaninë Comtel, unë mund t'ju them se pronarin e tanishëm të kësaj kompanie e njo gjatë, qysh para lufte. Sepse jemi edhe kolegë në kuptimin e të njëjtit profesion, po edhe miq të mirë. Nuk do ta mbaj të fshehur as nuk e kam mbajtur asnjëherë. Dërsa para luftës, si shumë të tjerë, pas luftës, si kur shumë të tjerë, se cili ka zgjedhë rrugën e vetë, që nuk më hajë se kemi punu para luftës. Ka me mija biznise që formojnë partneritete dhe ndahen. Kjo nuk do të thotë që nuk duhet të mbesin miq dhe shokë. Unë personalisht jam kthye aty prej nga nënzorën me dhunë në vitin 1990, dhe më thonë elektroekonominë e Kosovës, Kekun e tanishin, dhe me entuziazëm ju përkushtova punës për ndërtimin e sektorit energjisë, për çka edhe ndihem krenar për atë gjithë. Gjithashtu, më vije mirë, pse jo, që Comtel me punë e profesionalizëm ka rritë të demonstroj ekspertizë të shkëlqyeshme në kuadër të veprimtarisë së tyre, dhe është mirë kur kompanitë tona vendore mund të tregojnë profesionalizëm të lartë edhe të konkurojnë. E kam këtu raportin original të Olafit, edhe këtu në fund të findings, që të mëhon gjetjet prej jetimit, në pikën 17 dhe në pikën 18 thonë se janë zbuluar parregullësi në prokurim sa i përket çështjes së implementimit të sistemit të kompjuterizimit në të cilin përfshihet edhe tenderi për cilin dyshohet, dhe dyshohet se ju, me qenë se keni qenë ma herët edhe i përfshirë në këtë firme, cila pastaj kur keni dalju në kek e ka fitu tenderin 8 milion euro, kjo është një dyshim i bazuar për konflikt interesit. Por pytja ime është, si mund t'ju besoj populli që do t'a bëni zhvillimin ekonomik, kur ju në raportet e bashkimit evropian figuroni si një personi cili është i dyshum për konflikt interesit? Dhe a besoni se me një shtet bashkimit evropian një minister, emri cilit përmendet për hetimet të tila, do të kishte mujtë më bo ministrë? Tani, në kohët e fundit, mediat edhe jo institucionet
po bëjnë rolin edhe të akuzusit, edhe të prokurorit, edhe të tjera. Në gjithë botën, agendat e ndryshme sulmojnë njerëz të ndryshëm. Unë mund t'ju them edhe qytetarëve dhe juve, flaj shumë rahat, jam shumë konfident në veprimet e mia në botë, e ndjej veten shumë profesionist edhe për pozitën të cilin aktualisht e mbaj, dhe nëse më lejoni, do t'a bëj më shpejt edhe shumë më mirë punën që planifikoj në të ardhmen. Për ndryshe, ajo që lexuat nga ai raport, duhet t'i lexoni rekomandimet në fund çfarë thot. Nuk bëhet fjala për një tender, sepse ai tender nuk ka qenë tender i Kekut, ai ka qenë tender i Komisionit Evropian. Ka pas edhe tender që shkruajnë të tjerë, edhe që i ka fituar kompaninë nga USAID, edhe nga banka botnore, edhe për ato më suloj mua, thua se unë qenë kam një Superman që po musha me dirigju edhe USAID-in, edhe Komisionin Evropian, edhe Bankën Botnore. Shiqoni ato edhe do të bindeni. Faleminderit.